20 vite Interex në Kosovë, vetëm nesër. Sheqer kristal 2,89 €, miell 5 kg 1,99 €, mishi bardh 3,99 €, gjath krish kilogrami 1,99 €, krem kuzhine 1,39 €, krem gjiz 1,39 €, biskota të thata 99 cent, risk gjedhi 35 cent, pashtet pulje 35 cent, lëng multivitamin 49 cent, shampo për flok 1,49 €, pastru për shporet 89 cent, letër toaleti 1,25 €, këllëfi organi 3,99 €, tharëse për roba 13,99 €, qizme për të rritur 8,99 €, valigje 12,99 €. Interax 20 vite ekstra lirë.